ti kishe një rezervë, zotëri? Po jo, ndesha faktikisht thjesht që ta se pa që edhe gëzimi normal që mund të ketë në një diçka nga e kaluara, po unë besoj që gëzimi do më tepër, gëzimi jam i sigurt që do shumë futbollin, sepse thash edhe pak më parë që është e mbaj mend nga gazetarët e parë që unë kam filluar të luaj futboll, ka qenë nga të parët që po ku do një ka 50 vjet me futboll, nuk e di çfarë bie. Dhe edhe unë jam një lloj dakord si gëzimi që unë politikën do ta shoh larg futbollit, por në kushtet kur kemi këtu 20 vjet që shohim zgjedhje të një pasnjëshme dhe ne dim edhe gëzimi është i konshient çfarë lloj zgjedhjesh bën në Shqipëri. Çfarë do të qëndroni në këtë rast? Jo, po thosha, zgjedhjet në mënyrën se si zgjedhjet zhvillohen në Shqipëri janë shumë të pabarabarta. Nuk ka sfidant, nuk ka sfidant sepse gëzimi bën atë gazetën sfidant sportiv. Nuk ka sfidant që sot në ditën sot me Presidentin e Federatës apo të politikës. Po flas për federatën, unë s'kam lidhje me politikën fare. Dhe politika kështu është, prandaj po them se prandaj nuk do të fisoj gjë. Nuk ka njerëz sot që të sfidoj si thua personin që është sot presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit dhe ta arrijmë edhe ta konkurroj gëzimin e di shumë mirë me zgjedhjet, shaku e sqaroi pak më parë. Mënyra se si zgjedhjet janë duke u bër është shumë e vështirë. Nuk ka mundësi dhe unë besoj që edhe pse besoj që politika duhet të rrijë larg futbollit, kush janë armët që një person po që nuk duhet të luftoj? Mirë që riafër, ka 20 vjetë që riafër, se nuk mund të rilarg. A e përdor futbolin, e futboli ka përdor politikën kur ka dash O gzim, futboli, më thua diçka, përveç se një muaj në 4 vjetë, përveç se një muaj që futboli, ose persona që janë drejtojnë sot Federatën Shqiptare të Futbollit, janë larg politikës për 3 vjetë e 11 muaj të tjerë, hapi të gjitha video dhe shifi kush ndodhet në tribunën VIP të ndeshjeve të ekipit kombëtar. Ku ndërkohë gjithë ne çunave marrim telefon në federatë, nuk arrim dot sigurojmë dot një bilet, ndërkohë që shohim gjithë politika që sot na u bë që s'duhet futet në futboll sot. Gjithkon në çdo ndeshje të ekipit kombëtar i shohim të akomoduar në vendet më të mira. Pse një muaj në 4 vjet na që nga e keqe, ndërkohë që 3 vjet e 11 muaj e kemi në bash të vogël. 3 vjet e 11 muaj futbolli kush e mban politika me legë. Kam diçka. Ma nxiti vini. Pse mirë që politika futet, po pse mbron kandidatin e keq, pse mbështet atë? Pse nuk mbështetet pik ditare? Po dyja tani i miri ke dyja për momentin. Pse s'po shtetet? S'ka mundësi më gzim. Ogzim. Samir e dogra. Ogzim. Kryetari bashkisë. Gzim, të lutem. Ai di sa gjeci në ri. Po prit po gzim. Po prit po manush po ku ta gjesh po. Ti ja këtu me i ke dhe nuk i shikon. Gzim, të lutem. I shpik politika. I shpik me buton. Ogzim, ai di statutin e ri. Ai njëjtur me statutin e ri që një person kushdo qoftë duhet të jetojë të paktën 5 vjet të fundit në Shqipëri për të kandiduar dhe i heq të drejtën i Glitares. Në asnjëri nga ata, unë se di se po flas në emër tyre, po janë gjithë shokët e mi që mund të shkonden në mend për të ishte drejtën i Glitares, i heq drejtën Ervin Skelës, Lalës, gjithë lojtarëve të ekipit kombëtar, ju heq gjithëve të drejtën për të kandiduar. Pse ndodh kjo? Dhe si mendon ti që një person kushdo qoftë nga këta do arrit të fitojë me këtë lloj sistemi që zgjedhjet bëhen në Shqipëri? Ma gjej formulën tim. Edhe nëse ai për mendimin tim me çdo lloj formule duhet futet dhe të fitojë. S'më intereson fare a futet politika apo futet diçka tjetër. Mos kujto se kanë ndryshuar vetëm ndryshim emrash jemi. Kemi një stil tjetër pas asaj. Kemi nevojë pas 20 vjetësh, të ndryshojmë pas 20 vjetësh. Kemi nevojë të ndryshojmë, është pamundur të vazhdohet në këtë linjë.